Mirë, qëfar për të të ndodhë me 24 shkurt një vjetori i uh, NATO-s, uh, presidenti Ukrajina s'kaftuar të gjithë, Europianët, Bashkimin Europian, Zyrtarët e Lartë, Parlamentin Europian, Kështetën Europës, i kaftuar të gjithë të jenë në Kjevë. Por qëfar të të bëjë Putin? Simbolika është, Putin do të asë gjithë, do të intensifikoj sulmet në lidhje me qytetin e Bahmutit që ka një rëndësi strategjike, pasi ka një... Kujan, kujan, po, po ka një... Wagner, ka, po është jo Wagner që janë pararoja, uh -huh. mercenarët, po ka dhe një lidhje linare drejt për drejt me teritorën e Rusisë dhe uh, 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 siguron edhe një farë mënyre strategjikisht ato 4 rajonet e Donbasit, Rusofonet, okay. pjesës lindore të Ukrajinës, aty do të ketë intensifikim të sulmeve ruse mund të kje dhe sulme aerore, ose me raketa krusje, duke futur në përdorime dhe flotën në detin e zi, por jo një mësime ose ofensiv. Më të ma dhe sa një njërë nuk do të kje të, mave, të, një, nuk do të ma, a jo dështoj përfundimisht dhe në pikpamjën time, Rusia i ka zero shanset që të rikthet ose të marshoj në Kiev.